Şunu dediğim işte mi? Spesso e shumë të jemi gjithë mirë. Sot do t'ju të regoj tre variante, ose tre pjata, se si e përgatisun patlëgjanin. Një do t'a mbush me djath të bardh, me domate dhe me majdanoz. Një tjetër do t'a bëj pure, dhe tjetërën do t'a bëj me peksimave dhe me disa erza. Letë filloj me njëra tëve. Për pjatën e parë ma duen patlëgjan, vaj ulliri dhe pak uthull, se do të lullim, majdanoz, djath i bardh, hudër dhe domate. Sigurisht edhe kripë e piper. Njove kripë e piper, tani i lyej edhe me vaj ulliri dhe me uthull. Dhe do t'i fusim në furë në temperaturë 200 gradë Celsius për 30 apo 35 minuta, varet sa sa trasha i keni prerë patlëgjanin dhe sa të fortë e keni furën. Patlëgjanet morën 30 minuta për të pjekur, tani janë ftohur dhe do t'i mbush me masën që t'ash më parë. Nuk duhet shumë, mjafton me pak. Bas versionit parë, tani fillojmë të dytin. Pesë patlëgjanë dhe gjysh. Kjo versioni pure. E të kaq në dysh. E pres në këtë mënyrë që të futet kripa edhe uthulla dhe vaj. Në 200 gradë Celsius për 25-50 minuta. Tani heqim patlëgjanin nga lëkura, që sa letë është për të heqim. Nuk të kam vetëm një, po ju mund të ashtoni bëni 2-3, varet se sa done. Këtu hedhim vajin, hudhër dhe uthull. Trazojmë. Trazojmë me lugë apo me pirun. S'ka rëndësi. Mund të hedhim pak spezifik, si që pëse doni. Mund të hedhim pak pepërësi. Kripën e ka. Për mënyrën e tretë, në duhet peksimade. Tu kam pak krip, piper të zi, hudër, puder, po në që se nuk e keni nuk është dëmëzdoshme, më në pëllqen. Kemi rosmarin, kemi trunës dhe rigon. Këtu kemi një ves, dhe tani letë presim patlëgjanin. Në
New centimeter maximum. Είχε δεν πάει παιολίδι, σίπορ, είχαν χέδρο δε πάκ πόστ, δε δω τη πιέκη νουφούρ, πορ δω αυτά τρία μινούτα, τρία τρίτα πες μινούτα, αν τεμπερατούρ του συγκράτ σέλσιο, βάρε σε σαν το τράσα ιάν, μόντε δε τη φρυτώνει, τη σκούσνη, πορ για να τους συνδέσουμε έξω σιγουρίστη. Τα λετζένε με παίξει μάδι, δε με παίξει από το λίγα φούρα, δε και ως μια μονύρ, ως μια λόη ζευγονσίμη për μίσιν. Për ato që jam vegetarian, apo për ato që nuk duan ka një ditë mish. Ndërsa pureja është gjithmonë frigoriferin tim, sepse e përdor për të lyë bukën, apo për një salat. Ndërsa tjetra është, unë ha, si që është, e freskët e mirë, e shishme. Mundet të jetë një pjatë shumë e bukur për aperitivo. Atërë, për para se të ndajmi, për i them se erëzat që unë kam përdorur, apo mbushet që kam përdorë për këto receta, mund të ndroni me çfarë keni në shtëpi apo me çfarë dëshironi ju. Shpresoj shumë që t'i pëlqejë kjo pjatë. Dhe jam shumë kurioze ta di se kë nga këto pëlqeni më tepër. Mund të shkruani poshtë në komentet. I përqafoj fort. Faleminderit shumë që më ndiqni dhe mos harroni subscribe.